Rëth 300 punojnës publik vetëm për vitin 2023 përfitojnë kredit letësora për blerë i banesë. Nga ishtuna e datës 16 shator 2023, janë apur aplikimet për punojnësit e administratës publike që përfitojnë nga programi kredisë e letësuar për blerën e banesës. Njëftim në jep Ministri Finansëve dhe Ekonomisë që saktëson se sistemi aplikimet për këtë program tashmë është finalizuar dhe kuj shërbim mundësot në portalin një Albania. Ligi parashikon që me vendim të kësidhët ministrave shdo vit, do të apem kuotat ndërsa për vitin 2023, qeveria vendosi të apë 300 kuotat e para të ndarë në mënyrë të barabartë për mjekët, policët dhe ushtarakët. Si pas vendimit, aplikimet e kandidatve do të shqyrtojnë bazuar me një sistem pikëzimi, kualifikohen për programin ata që janë të martuar, por nuk kanë një banes në pronsi, ata që kanë një banes në rezikë shëmbje, që jetojnë në banesat të mbi poluar e të tjera. Kushtet e tjera përfshim pagën e një nivel të caktuar të përcaktuar me vendim të kështit ministrave dhe që të mos kenë më pak se 2 vite të punsuar në administratën publike. Rreth 130.000 punonjës të administratës kanë mundësi të aplikojnë në programe sociale në bashkit respektive. Gjithashtu, punonjësit publik do të kenë mundësi të marrin dhe kredi me normë fikse 3%, ndërsa pjesa tjetër e interesit do të subvencionohet nga buxheti i shtetit. Kredia konvertohet drejt për drejt në kredit tregtare në rastet kur punonjësi administratës jep dorëçi në pakaluar 5 vite pas miratimit të kredis ose shkarkohet me shkelje. Drojimet përfshijnë dhe sasinë e ardhurave familjare ku sipas ligjit përfshihen aplikantët me të ardhorë që siguruar nga pagat, veprimtaria ekonomike, interesat e depozitave bankare, të ardhurat nga persona të tretë, qirat nga pronat pa lojëse të tjera. Për kërkesat e strehimit social në çdo bashki, aplikimet do të kalojnë në e-Albania.